Këto pamje vinë nga fshati Krutje e Poshtme në bashkinë e Lushnjës. Siç shihet, mbetjet urbane në këtë zonë nuk pastrohen prej kohësh. Ato hidhen në rrugë dhe lihen të dekompozohen aty, duke i kthyer në burim infeksioni për më shumë se 1200 banor të këtij fshati. Banorët shprehen të skandalizuar nga kjo gjendje, e cila është krijuar prej kohësh. Sipas tyre, mbetjet urbane nuk pastrohen prej kohësh, duke e kthyer në shqetësim dhe rrezik për shëndetin e banorëve. Pastrohen njëri fare, çu ka qenë me kohë. Po, kosha për të hedhur. Kosha s'ka asgjë, dhe më jashtë ka kosha të ja. Janë bërë gjë skandale. Janë ta i bjen koshat dhe i marrin prap brenda javës. Ora këtu është mirë, po çojsh me poshtë. Ka 2 javë, 1 muaj ka që s'e kanë pastruar fare. 1 muaj. Kjo situat mendotje dhe mungesën e pastrimit në bashkinë e Lushnjës vjen në një kohë kur ky institucion prej një viti ka lidhur kontrat me inceneratorin e Fierit, i cili është në pronësi të Klodian Zotos, që tashmë është person i shpallur në kërkim. Bashkia e Lushnjës shpenzon plot 600 milion lek në vit për pastrim, por duket se parat nuk shpenzohen për të kryer funksionin për të cilët paguajnë taksa paguesit, largimin e mbetjeve urbane. Për këtë skandal ka reaguar edhe deputeti socialist Erjon Braçe. Në një video të shpërndar në rrjetet sociale, Erjon Braçe e shoqëron me komentin: "Një turp që zgjat, pirgjet me plehra mes lagjeve dhe në rrugë." Deputeti socialist ngre pikpyetje për abuzim me pastrimin e territorit të bashkisë, pasi sipas tij, nga Krutja janë zhdukur dhe koshat për hedhjen e plerave. Shini pak këtu, shini. Nuk kuptoj më asgjë. Sinqerisht, këtu ka qenë një kosh, edhe më tutje në lagjen që çon për këtë rrugë e vegjëlve ka qenë po prap një kosh. Se kuptoj pse janë zhdukur koshat dhe pse nuk mblidhen mbetjet. Kjo situatë me pastrimin e bashkisë vijon prej kohësh, ndërsa duket se askush nga institucioni drejtuar nga Eriselda Sefa nuk merr përgjegjësi për situatën e krijuar.